Ju u përshëndes, mirë se vini në edicionin informativ të orës 19 në Report Televizion, unë jam Besmira Pelushaj. Jemi fillimisht me titujt kryesor. Pas një muaj në gjendje kome ndahet nga jeta në spital Liriu Jani Rustemaj, 27 vjeçari që u arrestua për vjedhjen e një tapeti dhe një palatlete. Rustemaj njihet si përdorues droge dhe mjekët thanë për Report Televizion se ai është dhënë metadon. Në podcastin Flasim, Kryeministri Edi Rama kishte të ftuar Benet Becin që theu bastionin e të djathtës më 14 maj duke u zgjedhur kryebashkiak i Shkodrës dhe Luis Ellin fituesin e Big Brother VIP 2. Në kushtet kur deputetët e kampit Ali Bejajt po përpiqen të gjejnë zgjidhjen për kryetarin e ri të Partisë Demokratike, Sali Berisha do të evidentojë se nuk ka asnjë ndasi me ta, pasi sipas tij përveç Bashës dhe Ali Bejajt të gjithë të tjerët bën fushat për kandidatët e primareve më 14 maj. Komuniteti LGBTI zhvilloi marshimin e 11 në kryeqytet kundër refuzimit nga shoqëria me moton Hape Zemrën, ku kërkuan të mos diskriminohen apo bullizohen. Kryeministria e Italisë Giorgia Meloni ka lënë takimin e gështatës për të kthyer me urgjencë për situatën e rënduar të përmbytjeve në shtetin fqinj. 36.000 banorë janë evakuar në Emilia-Romagna, teksa digat e lumenjve janë jashtë kontrollit. Të huajt që jetojnë prej vitesh në Gjermani do të mund të marrin më shpejt pasaportën gjermane, deri më tani ata duhet të prisnin 8 vjet, ndërsa në të ardhmen do të mjaftojnë 5, është nisma e religjore e qeverisë gjermane. Shefi i Wagnerit pretendon se mercenarët e tij kanë marrë qytetin e Bakhmutit, por Kievi zyrtar thotë të kundërtën se ata e kanë nën kontroll. Autoritetet e Ukrainës pranojnë se në qytet situata është shumë kritike.